Jemi rikthyer sërish në studio dhe jam me dy mysafirët e mi të radhës. Do flasim për fuqizimin e shërbimeve sociale dhe kam të ftuar Arbenita Topalli, menaxhere e projektit në IMPO, dhe Arlind Lamaxhema, nxënës pjesëmarrës në shfaqjen Rruga e Hapur. Përshëndetje, mirë se ardhët. Përshëndetje, mirë se ju gjetëm. Si që na prezentuat edhe ju, unë jam menaxhere projektit promovimi dhe fuqizimi i shërbimeve sociale në komuna, ku është duke u financuar nga Gizi Gjerman. Ky projekt është duke u zhvillu në komunën e Ferizaj dhe Gjilanit. Faktikisht, ne bashkëpunoj me grupin punus komunal për grupet vulnerable. Aty në grupet punus e janë zyrtar komunal që ata gjithashtu ofrojnë shërbime, sa i përket shërbime sociale, ofrojnë për gjithë qytetarët, cilët ka nevojë dhe i takojnë këtyre grupeve të marginalizuara. Projekti jo në fillimisht është duke u zhvilluar në tri komponente, komponentën e riadhësimit, komponentën e shërbimeve sociale dhe komponentën e fëmijëve me situatë në rrugë apo në punë. Qëllimi dhe synimi është duke u aplikuar në fakt, në cilat lloje të aktiviteteve jeni duke i zhvilluar? Po, faktikisht, IMPO në bashkëpunim me grupet punuese komunale zhvillojnë vizita në familje të cilat ka nevojë dhe i përkasin këtyre njerëz prej këtyre komponenteve dhe ka nevojë për shërbimet sociale të cilat i ofron komuna. Gjithashtu bëjmë aktivitete që kanë të bëjnë me fushatën sensibilizuese sa i përket shërbimeve sociale, se si mund t'i marrin qytetarët ato shërbime, si mund të çasen në institucionet publike për t'i marrë ato shërbime dhe gjitha këto. Përveç tjerash, deri më tani sa është duke implementu ky projekt, është arritur me sukses që të rritet edhe bashkëpunimi ndërmjet zyrtarëve komunal që t'i ofrojnë shërbimet në mënyrë të shpejtë dhe në mënyrë në kohën e duhur për gjithë qytetarët që ka nevojë. Të ndalemi këtu se kemi edhe shumë çka për të diskutuar, do ja të ndalem pak te Arlinde, ju keni edhe një shfaqje në kuadër të këtij projekti që e keni dhënë në fakt, do të premtën nëse nuk e gaboj. A mundesh më na tregu Arlind, cili ka qenë roli juaj në shfaqjen Rruga e Hapur? Në shfaqje Rruga e Hapur është një shfaqje teatrale me cilën kemi qenë me regjizorin Besim Gzmali dhe me një artist të njohur, Sherif Bega, ku me ta kemi punuar me një kohë shumë të mirë dhe kemi arritur me një punë të jashtëzakonshme që ne t'ju tregojmë të gjithë fëmijëve të japim një mesazh ku të gjithë fëmijët në moshën time, të moshës time, që nuk duhet që të bëjnë një punë jo të moshës tonë, por të rënda, kërkim lëmoshi dhe të tjera. Po, por duhet që dëshiren që i kemi ne, që dëshirojmë, atë duhet që ta bëjmë, që të punojmë dhe të mbrim atë që duham ne. Sikur se ju që e bëni punën e pianistit. Po. Mirë, unë besoj që dhe regjia është gati të na sjellë disa prej sekuencave të kësaj shfaqje. Kur do që jeni gati na sjellni, ne po vazhdojmë këtu bisedën. A ka qenë eksperiencë e mirë për juve? Një eksperiencë e jashtëzakonshme dhe e paharruar, sepse jemi kënaq duke punuar, po ashtu dhe duke u argëtuar, së bashku me IMPO-n, me Arbenitën, edhe me regjizorin dhe artistin më të mrekullueshëm. Dhe mesazhin e ka pasur shumë të mirë për bashkëmoshatarët tuaj, besoj që me shumë kënaqësi e ke bërë këtë punë. Po. E mirë, do të kthehemi pak më vonë te ju, do doja të ndalim, të vazhdosh aty edhe ku mbeti Arbenita, ndoshta të ndala. Po, patjetër, përveç që kemi nisë ne në shfaqje me qenë se jemi edhe duke fol, kanë qenë 12 fëmijë të cilët kanë performuar në këtë shfaqje, edhe përveç që ka qenë ideja socializimet me styre, gjithashtu ideja ka qenë që të vi prej këtyre fëmijëve, jo profesionist, që të përcjellin mesazhin tek publiku, për vetëdijen e tyre që sa i përket çështjeve sociale, duke filluar prej cilësisë, mungesës së cilësisë së arsimit, që të ketë ngritja të gjithashtu edhe tjetra ka qenë, një dimension tjetër ka qenë që të punojnë edhe në vendin e tyre jo të marrin rrugën më të lehtë, që ka qenë edhe emri i shfaqjes Rruga e Hapur, jo të largohen prej vendit,
po të qëndrojnë këtu. Tjetrë non, na gjithashtu kemi synu që të përcjellim edhe mesazh tek institucionet publike, duke fillu prej atyre qëndrore dhe lokale, që të merren hapa, të ndërmerren hapa, të krijojnë politika të cilat kanë të bëjnë më tepër me rregullimin e jetesës, mënyrës së jetesës së qytetarëve në krejt Kosovën. Atëherë, me cilat komuna keni bashkëpunim? Në gjithë komunat jeni të shtrirë me këtë projekt apo i keni të ndarë? Me këtë projekt tashmë herët që jemi vetëm në komunën e Ferizajt dhe Gjilanit, ku jemi duke i paralelisht jemi duke i realizuar këto aktivitete, përveç kësaj shfaqje që e kemi dhënë në Ferizajt, ne do të vazhdojmë të japim edhe në Gjilan. Por normalisht jemi në kontakte edhe me komunën e Prizrenit, edhe do të shikojmë edhe në Prishtinë, po pse jo edhe komuna tjera nëse janë të interesun që të përcillet ky mesazh, ne mund të shkojmë me dëshirën e fëmijëve. Po patjetër, edhe me dhon mesazhin, këta me vazhdu me dhon mesazhin e tyre që kanë për gjithë, jo vetëm për bashkëshatarët e tyre, por gjithë qytetarët e Kosovës. A do të rriturit të mendojnë një gjë të tillë? Patjetër që po, është shumë e rëndësishme, sidomos të rriturit të punojnë për fëmijët e tyre dhe normalisht të kontribuojnë në mirëqenien e tyre dhe jo të përballen me fenomene cilat janë të pafavorshme për fëmijët. Po, të ndalem pak edhe te Arlindi, do doja të di nëse vetëm përmes shfaqjes e ke dhënë mesazhin, porosin apo edhe gjatë takimit me bashkëmoshatarët tuaj në shkollë, në kurs, në orën e muzikës dhe të tjera. Kjo shfaqje ka qenë pak më ndryshe, sepse këtu kemi qenë një grup, si që e Ceko dhe Arbenita, 12 fëmijë, të cilët si pas nesh, ka qenë diçka pak më ndryshe, se kemi të regu më gjersisht. Dhe kemi të regu se fëmijët nuk janë për punë më të më dha. Janë fëmijë të cilët duen se ata janë të ri. Dhe në të ardhmen duhet të bënë dikushi që jo vetëm veten, por edhe Kosovën ta qenë në një vend akoma më përpara, të mos ta lënë anash. A keni diskutuar për cilat profesione ndoshta do të mburrëshin edhe fëmijët, edhe prindrit e tyre, edhe vendi ynë? Profesionet janë shumë të ndryshme, por ato ndohen, për shembull, për unë jam një fëmijë cili kam qenë në shumë vende dhe kam përfaqësuar Kosovën si një pianist. Po. Po ashtu dhe në shfaqje i kumë përcjellë fëmijët, kurse është mirë që t'jeni edhe doktor të famshëm, është edhe mësus, pedagog, edhe kështu. Dhe të tjera, kemi shumë profesione që do të mbureshim e ju. Faktikisht, në kisha me shtu një diçka që gjatë kësoj periude dhe vizitave të cilat kemi zhvillu me zyrtarët komunal, ne kemi vërejtur që shumë fëmi braktisin edhe shkollën edhe merren ose ndalin e lypin ose edhe merren me punë të rënda. Dhe fatkeqësia më e madhe është që prindërit nuk janë të vetëdijshëm për obligimet që kanë për shkollimin fillor të fëmijëve dhe e lënë në dorën e tyre me vendos një fëmijë në klasë 5 ose të dytën, edhe lënë që të braktisë shkolla dhe të mos vazhdohet. Edhe më keqja është që nuk lajmërohen edhe organet institucionale. Prandaj, jo vetëm me këtë shfaqje, ne jemi edhe në aktivitete të tjera. A do të lëvizni me këtë shfaqje dhe qytetet e tjera? Pa tjetër që po, dhe jo vetëm me këtë shfaqje, po ne gjithashtu saj përket fushatës vedisuse, kemi bo edhe video animacione, saj përket informimit për shërbimet sociale, gjithmonë në bashkëpunim me qendrën për punë sociale të komunës së Ferizajt dhe Gjilanit, por nuk përjashtohen edhe komunat tjera, me qenë se është problematika e njëjtë, saj përket marrjes informatave, se qëfar ofrojnë shërbimi, cilat shërbimi ofrojnë këto komuna. Në tjetërën anë, gjithashtu, ne kemi publikuar dhe një video animacion që ka të bëj me personat e rijat dhe suar. Sigurisht për mes ati video animacioni ne jemi përpjek që të përcjele, të informojmë qytetarët se si mund të shfrytëzojmë të drejtën e tyre për të përfituar nga shërbimet të cilat ofrohen si pas regulorës për personat e riintegruar. Dhe në këtë mënyrë ne ende do të vazhdojmë me aktivitetet tjera që kanë të bëjnë me sensibilizimin e shoqërisë dhe marrjes e shërbime sociale. Sa kohë do të zgjati gjithë projekti? Faktikisht, ne si organizat që kemi bashkëpunimin, që jemi partner me Gizin në këtë projekt, jemi deri gati në përfundim të vitit,
Por që kemi raste kur kemi dalë edhe jashtë agjendës së projektit, duke marrë parasysh që më 21 mars të këtij viti, ne gjithashtu kemi bërë organizim për fëmijë, për ditën ndërkombëtare të fëmijëve me sindrom Down, ku i kemi ftuar këta fëmijë, gjithashtu edhe nga qendra e sindromit Down, bashkëpunim me Handikosin, edhe i kemi bërë disa aktivitete atraktive për ta sportive, kulturore, dhe i kemi pasë që është shumë e rëndësishme me i aktivizu fëmijët edhe më shumë, me u informuar e asë më tepër ku kemi të bëjmë me gjithë përfshirje të fëmijëve në aktivitet. Do të shkojmë më lehtë në vend. Mirë, a ke edhe aktivitete tjera që ke marrë pjesë të tilla, sensibilizuese për bashkëmoshatarët tuaj? Kam marrë pjesë në shumë aktivitete të tjera, por kam tregu edhe shumë mesazhe të ndryshme. Për shembull, mos mi lëndu fëmijët, mos mi, s'u di, me bë dhunë fizike, po ashtu edhe psiqike, kundër fëmijëve të moshës time. Edhe mesazhet ndryshme të cilat e kanë bë punën ashtu që me qenë fëmijët më kënaq me moshën që e kanë. Po, a ke arritur ta dërgosh mesazhin në vend të bashkëmoshatarëve tuaj, cilësh mendimi e kanë komentuar mas shfaqjeve dhe aktiviteteve që ke pasur ti? Shokët dhe shoqjet e mia kanë thënë që është një mesazh shumë i mirë, edhe po ashtu edhe të afërmit e mi kanë tregu shumë sinqeritet dhe kanë thënë që keni bë shumë mirë që kemi bë këtë gjë, se me këtë i kemi tregu edhe njerëzve, ju kemi tregu që është shumë më mirë që fëmijët i lëm të lirë, që çfarë dëshira që të kenë, çfarë do lloj profesioni që dojnë ata, ta bëjnë me dëshirën e tyre më të madhe. A ke ndonjë projekt të afërt të tillë që do të jesh pjesë? Akoma jo, nuk besoj, mirë po. Të shohësh si po ecë një herë kjo rruga e hapur. Mirë, jemi krejt në fund. Përveç kësaj, unë edhe për fund, sidomos shfaqja me qenë se është dhënë edhe kam e vazhdu me u dhënë. Me... A trego ku, në cilat ditë dhe orë, në është ta për ata që janë të interesuar? Në komunën e Gjilanit, ende nuk e kemi vendosur sakt, po gjithsesi ne do ta njoftojmë me kohë dhe gjithë shikusit me ardhë dhe me përcjell shfaqjen, se unë do me thonë një falendrim shumë veçant i kisha drejtu edhe regjisorit, që përmeni Mahirët edhe Arlindi, besimit që ka punu shumë edhe shërifit që kanë punu shumë mirë me këta fëmi, pamarëse që janë profesionist, po sigurisht një profesionist i besimit zdo të mungon të edhe Success. Profesionalizmi i këtyre në gjatë shfaqjes. Po, që jemi ka një ekip e tërë që kena punu për komunitetin edhe për me përcjell mesazhe sensibilizuese dhe ndërgjegjësuese për gjithë qytetarët. Po, ne besoj të takohemi sërish në projekte të tilla të tjera. Me juve do të besoj të takohemi në ndonjë koncert që ka të bëjë me pianon dhe suksesit e tua të na tregosh neve dhe shikuesve tanë. Faleminderit shumë që ishe pjesë e jona. Faleminderit shumë dhe shihemi edhe herë tjera. Faleminderit shumë. E të ndëruar shikues, është koha për një material tjetër nga shëndetësia kësaj radhe dhe rikthehemi shumë shpejt në studio.